Numri ndërmarjeve të huaja dhe të përbash këta rritje të shpejtë në vitin 2021 duka rritur nivelin më të lartë të registruar ndë njëherë, Si pas të dhonave të instatu në fund të vitit 2021, në vend kishte 6.635 ndërmarje me kapital të huaj dhe të përbashkët, 10% më shumë në krasim me vitin e kaluar, ndërkohë 600 ndërmarje të reja me kapital të huaj ose të përbashkët u hapë në vitin 2021. Në vitin 2020, numri ndërmarjeve të huaja kishte rënë me 6.3%, në krasim me vitin 2019 -20 si rjedhoj e pasojave që kryoj në ekonomi pandemia, edhe në raport me 2019 të mbëdhjetën, numri ndërmarjeve të huaja e të përbashkët a urit me 3.2%, ndonë se numri totali këtyre ndërmarjeve në vendin tonë është të rritur ndjeshëm, janë të veçlit ata që bëjnë diferencën, dërsa kompanit e mëdha që punësojnë më shumë se 50 punonjës, kanë shënuar rënjet të ndjeshme. Si pasin statë, në vitin 2021 janë larguar 24 kompani që kishin më shumë se 50 punonjës, dhe 97 të tjera që kishin nga 10 dhe në 29 punonjës. Të larguarit janë kryesisht në fushën e industrisë, aktiviteti i vetëm me rënje të numërit të bizneseve të huaja në vitin 2021. Nga nga tjetër janë shtuar 628 subjekte të vogla që kanë nga një dheri në 4 punonjës dhe 93 biznese me 5 dheri në 9 punonjës. Si pasin stat, nëndërmarjet nga vendet e bashkimit e Europian përfajsojnë 57.6% të nëndërmarjeve të huaja e të përbashkëta dhe janë përqëndruar kryesisht në qarkun Tiran me 6... 88.9% dhe durës 12.7%. Shërbimet dominojnë në bizneset e huaja që hape në Shqipërime 38% të totalit pasuar nga trektia me 24%.